Fitorja personale nuk është thjesht të mundësh të tjerët, por të mposhtësh vetveten e djeshme. Ajo lind në heshtje. Në ato momente, kur askush nuk të sheh, por ti vazhdon të përpiqesh. Çdo herë që ngrihesh pas një rënieje, çdo herë që zgjedh të mos dorëzohesh, ti je duke fituar. Fitorja jote nuk ka nevojë për duartrokitje, sepse ajo dëgjohet në zemrën tënde, që tani rreh me më shumë forcë.